të gatuaj me Albanën. Mirëmëngjesi dhe një herë, mirëmëngjesi Albana. Dhe juve mirëmëngjes. Jemi gati për të nisur me përgatitjen e recetës së parë, të cilën unë ja prezantova pak sa anvisave. Më bëre që prezantove. Një bukë në kushtet e shtëpisë, se si mund ta ndërtojmë, meqense është dhe fundjavë dhe kemi kohë edhe mundësi për ta përgatitur. Por ajo buka e veçantë, ajo buka e butë, që bëhet si sfungjer. Bukur fort. Përbërësit e bukës. Përbërësit janë mielli që ju keni, unë vazhdimisht, siç e them, marr më pak. Ju keni 780 gram miell, unë kam gjysmën. Qumshti, i vakët, uji i vakët, qumësh më shumë, uji më pak. Kemi majan që nuk është pluhur, por është në formën e brumit. Miell, vez. Këto janë për momentin dhe në fund fare na duhet gjalp ose vaj për lëryrjen e bukës. Atëherë ajo. Ne fillojmë me majan. Me majan. Dhe e tresim në ujin e vakët. Atëherë kërkon tretjen. Prandaj themi vakët sepse uji ftoht e lë në kokrizë. Po. Këndo punohet, por pra në ujë të vakët tresim majan. E cila mund të jetë dhe plur, apo jo? E mira është... Kjo fërë më shumë të specifike, këto dhe maja e. Maja e butë. Pra, jo maja e thako, maja e butë. Êshtë e butë. Pushuet kjo si ajo halva. Maja e ftohtë e... Frime, ajo si pluhur. Ajo atë e mbajmë gjatë, kurse kjo nuk na toleron që të jetoj gjatë në frigoriferë. Madi o njërë e kësha futur dhe në ngrirje. Por që nuk duhet të bëjmë një gjërat të tila. Unë vazhdimisht bëj eksperimente me punën time. Normalisht disa dalin mirë, disa të tira dhe dështojnë. Atire vazhdimisht temi, guzo, edhe të shikosh, normalisht. Të diku të gabosh dhe të mësosh për e rënd tjetë. Vendosin edhe qumështi. Qumësht, uj vakët, tresi majan, shtojmë qumështi. Shtojmë edhe vezën. Po. Nuk ka nevoj për pirun, sepse nuk është se... Kjo është një bukë të për e këndshme. Normalisht ka dy procese që ne e lëm njëherë, e lëm 5 minutat të rehatohet, nëse mund të themi, që të marri pak sa fryrje dhe më pas e lëm një orë. Normalisht, unë e kam pregatitur, sepse nuk mundeni, si kurse dhe ju, grumi kërkon kohën e vetë. Atëherë, vendosim edhe pak kripë. E shikojmë që tretja e majas është bërë. Marri mjelin. Mjeli na kërkon lug-lug. Ose me gota, nëse ne kemi... 750 gram janë 6 gota. Atëhere, unë vendosë në lug-lug. Katër lugët e para. Atëhere, kjo juve ju ndimon, dhe nëse keni vendosur më pak ose më shumë qumësht, edhe pasaj mjelit të kupton në butësin e duarve. Shikon, fillon edhe, mua më përqenë, kam thënë vazhdimisht, më joshin zhurmat që kryon luga me tasin. Perimet dhe thua që shka kryojnë, po kryojnë, gjithshka kryojnë një loj tingulli. Kjo është tani të... Ja. Ta shohë zhgatimin si poezi. Poezi në muzikë bashkë. Kam thëmë vazhdimisht, gatimi do dashuri. Është artë më vete. Nëse ti nuk i kushtohesh, edhe ajo nuk të nëzirë faqe bardhë. Atere, shikon që kemi që, vazhëm sërisht me... Me mjellin. Me mjellin. Urdhëra. Pra, jemi duke ndërtuar një brumë. Edhe në... I cili do të qëndroj... Në momentin që ju do të gatuanim, do të shikoni që... Majaja që është në brumë ka tjetër aromë. Ka tjetër aromë, është me e këndshme. Shiko, kjo fillon e vjen tani, ne nuk e duam brum petlash, se i hëngrëm dit petlash,
Nuk e di nëse... Nuk e di nëse... Nuk e di nëse... E, nëse bëri dikush nga ju petla, nuk e di. Besoj se po. Besoj se kanë pasur shije. Ishin shumë të shishme dhe kam përshtypjen se zonjat i kanë gatuar petullat. Ja, shiko. Tu, atëherë, Niki më hithë mua tani pak gradualisht miell. Ose të pak të nëshë ndjekur si recetë në YouTube. Ishte gogja interes për atë recetë. Pres sugjerime tuaja. Gjithse cilën nga ju din gatimet krahinore. Unë jo të gjitha i di. Unë kam ambicien për t'i mësuar dhe ju sugjeroj të më shkruani në faqe. Imi pres gjithmonë këshilla tuaja. Atëre, në momentin që luga fillon dhe rëndohet në dorë, brumin do të thotë që avash avash kërkon që të vi në formën e vetë. Do të thotë që e, unë e më gati. Pa. Kite. Ja, kjo fillon bëndë shkëputjen nga ena. I dhe një kida të pjesë. Kemi gogja receta. Gjë që do të them dhe për bukën në ëmbël dhe specifikat e saj. Këtu në këtë bukë kërkohet mjeli që është pak i butë, jo i fortë. Se dhe mjeli është i butë dhe i fortë. Ja. Të një shojmë që... Në kësi që kemi... Do të ambullojmë me një membranë. Po. Guzhine. Punojeni mirë. Punojeni mirë, kjo është. Se kërkon akoma ta punosh. Po. Dhe do të qëndroj... Ja, shkër. Në momentin që fillon dhe shkëputet... Nuk në gjitë. Ja. Kjo luan në rolin të mam të mikserit. Kure vendosë të mbrumatrice. Ja. Gjë që vërtet, jam e knaqu me... Atere, Niki, kjo është brumi. Kjo është brumi. Gjë që... Më përpara, ne Albana e ka përgatitur më herët, e ka lënë që të vi, të risi volumi, të dyfishoj volumin e vetë. Nërë që tjetë gati për ta punuar sërrisht. Po ta shikoni mirë nga afër, sepse ka marë aromë, si qëfar ma jaja ka lëshuar. Shikoni, nëse shikoni brumin, që unë do ma një luk tjetër këtu për ta parë juve. Shiko qëfar kryon. Kjo është edhe brëndësia kër bukat do piqet. Kjo është. Atere, e lëmë, si që bëra unë tani këtë mas, e punon, punojnë e mirë, me shpatull në gatimit, të brumit. Lëre një këshu 5 minuta, e mbuloni me membranën. Dhe lëmë të vi përsa. Për 5 minuta, pasaj, punoj 2-3 herë, dhe lëre një orë, një orë e do. Kjo do punohet. Në furë të parangrohur, vazhdimisht themi në furë të parangrohur, në 180 gradë dhe kërkon 15 minuta. Mund të kërkoj dhe 20, gjithmonë e kemi thënë në varësi të minutave të nxehtësisë, forcës nxehtësisë që ka soba. Atëherë këtë i lëmë këtu. E lëmë dhe punojmë brumin tjetër, brumin që ka ardhur. Atëherë edhe këtë këtu. Sepse tani i bje dhe në mbetet që ta pjekim bukën, apo jo, apo do t'alëm të vi për së dytë. Jo, jo, tani, për së dytë i vetëm të vi unë, pastaj. E ke jatë dëshirë të më nga cimon të bërgjimishtë. Unë në fakt e di që kam visa që e lënë dyer brumin të vi. E di, ka... Apo nuk është rasti për këtë bukë? Jo, jo, është, po për këtë bukë jo. Për këtë bukë jo. Atëhere, urdhëra, e kemi marë. E një të punojmë dhe të vendosim në një tavë për ta pjekur. Pa. Në cilën tavë. Urdëro. Kjo është. Kryohet masa. Që si kryohet masa. E vendosim edhe këtu. Dhe e punojmë. Atëhere. Qëta e butë që është? Sërish do të fryet nga temperatura e furës. Pa tjetër.
poshtë enës kemi vënë miell. Që mos e krijoj atë ngjitjen. Po, kjo është e duhura. Kjo është e duhura. Brumi është i butë, është koxha. Dhe e kuptoj që gjatë pjekjes do të jetë atë do të jetë si sfinxher. Atëherë marrim kur të piqet, marrim fikën. Do marrim tepsin, një tepsi të rrëmbullakët që i kemi lënë. E presim disa, po ndërkohë sillim edhe përbërësit e bukës në ekran, receta jonë e parë, si mite, si sfinxher. I realizoni me 15 gram maja buke, 200 ml qumësh i vakët, 100 ml ujë i vakët, një kokër vezë, 780 gram miell dhe 3 luk çaj krip. Kjo është lista me përbërësit e simiteve si sfinxher. I bashkoni të gjithë përbërësit duke i trazuar me lugë dhe e lini brumin të qëndroj, të pushoj, për gati një orë. Pas një ore, e punoni, në katër këtë. E ndani në kulaçka, dhe e bëni gati për të pjekur. Në më të vogla, po të doni. Tu duhet pak me vaj? Absolutisht fare si që kemi. Si që janë. Atëhere, për të marrë nxehtësinë e dorës, që kemi dhe formën e duhur, kam thënë në brumra ka shumë të bëjë nxehtësia e dorës, sjell formën. Kjo mënyrë neve na ndihmon edhe për në të dorin kështu sepse do kërkojnë hapësirë si akoma dhe më tepër. Po. Ro, edhe kjo këtu. Të dalin në buçko. I kam bërë të mdhaja. Atëherë edhe kjo, këtu. I fusim në furën e para ngrohur. I pjekim dhe i shijojmë ashtu të ngrota. Duke i shoqëruar me gjellën që kemi për drek, ose me pak djath, do ishë shumë ideale. Themi për 15 minuta, themi. Pjekja. Normalisht pjekje. Në fund fare, për para se ti do t'i vendosë edhe pak fare 2 minuta mbas pjekjes, do t'i vendosim me gjalpë, me vaj, margarinë, me çfarë ju mund keni, nuk është specifike. E vendosim sipër. Po. Që ato të kenë atë butësi dhe aromën të shkëlqejnë, po. Gjalpit, po. Atëherë marrim edhe recetën tjetër. Okej, prezantojmë pak recetën tjetër, por do doja të përmbledh edhe një herë përbërësit e simiteve si sfinxher, çfarë gatuam deri tani, i kemi vendosur për të pjekur simitet katër të tilla me 15 gram maja buke, 200 ml qumësht i vakët, 100 ml ujë i vakët, një vezë, 780 g miell, 3 luk çaj krip. Gjithsesi përbërësit ju e shikni me sy teksa i trazoni të gjithë duke e tretur fillimisht majan me ujë të vakët, shtojmë qumshtin, i trazojmë vezën, në pas gradualisht shtojmë dhe miellin me lug, derisa brumi të shkëputet nga tasi. E punojmë mirë me lug dhe e lëmë të qëndroj për gati një orë. Kur brumi të ketë dyfishuar masën, po. E punojmë, ndajmë në kulaçka dhe vendosim për të pjekur. Receta tjetër ishte shumë e bukur, shumë interesante. Receta tjetër është, kjo është vërtet për një kohë dimri. Për në vendet të veriut, në vendet të shtota. Është një recetë që është e ardhur nga Rusia. Atëherë, marrim një kopë lakër të ngjeshur. Lakër të ngjeshur shumë. Fundin e lakrës, këtë pjesën këtu, e nivelojmë me thikë. Gjë që është e niveluar të qëndroj drejtë. Në momentin që qëndron drejtë, i marrim dhe heqim të si tip kapaku. Fillojmë dhe bëjmë prerjen e lakrës në brëndësi. Në brëndësi. Urdhëra. Atëhere, marrim një tasë që vendosim të pjesë që po heqim. Pjesët e hequra. Do pak mund, nuk është se... është e thjesht. E thjesht. Dhe do ndahet kompleta pjesa e brëndshme lakrës, që është e ngjeshur.
Atëherë marrë dhe një lugë me bisht të gjatë që mua të më ndimon. Edhe presim. E heqim, me qëfar o të mbushim lakrën, do thonë ju? Ajo mbushja është e kollajt, po heqja nuk është e kollajt. Heqja nuk është ospak e kollajt. Sepse na duhet... Në të shkollajmë më shumë kollaj me thikë? Me thikë do të bëjë, për pjesën që kam hequr. Okej. Urdhëro. Për shfar po kryoj një gjep rënda lakrës? Për shfar po e kryojmë këtë gjep? Është një gatim tepër i shishëm. Tepër i shishëm. Kemi bërë, nëse mbani mënd, qoftet e pashajt, që unë i vura me orizin e zjerë. Këtë radhë, për të plëcuar dëshiren e anvisave që nuk e përdorin orizin e zjerë, sot e kemi të pas zjerë, por të shplarë. Janë disa gatime për shpejtësi që ne e zjejmë orizin, dhe disa të tjera, urdhëro, kërkojmë sërisht me lugë, që të kryojmë hapsiren e tenxheres, si një tenxhere e vogël. Kemi thënë, asgjën e nuk hedhim poshtë. Asgjë. Të masën, që hoqëm mund të abim një salatë, për shumë, një nga... Ato të pëmendoj... Po, kur qarë ka ime, po, ato të bëjmë. Këtë pëmendoj e të thëje. Ato të bëjmë. Më ledzon direkt. Edhe them që nuk do t'i them nikit i që gëtuaj të nesë. Jo, fare. Nuk është nevoja, në më të më thuar se... Por... Mu të arrojmë se dhe ti në shpije një ambis. Kështu i kap gjërat, s'ka nevoj... Qështi shumë. E di, e di e të gjë. E di. E një regja më komunikojnë që kemi një shkëputje. Marim të këshilla biznesi. Dhe... Dhe i sa të këthemi, besoj se kemi arritur në fund të tuneli. E kam bërë të nxere. E kam bërë të nxere. Bërë të nxere lakër. Pas publicitetit, na prisni, t'ju të regojmë se sa e bukur do t'jetë kjo recetë. Shumë e bukur. Shumë e bukur.